A ka hatër mbetje ndërmjet ministrit të ekonomisë Kreshnik Bekteshi dhe kryetarit të Odës ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore Nebi Hoxha. Bekteshi po bojkoton ngjarjet ku pjesëmarrëse është Oda ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore. Në ngjarjen e fundit, si përmarrës i vitit 2019, në vend të Bekteshit erdhi zëvendësi i tij Kiril Kolemishevski. E pyetëm kryetarin e Odës ekonomike Nebi Hoxhën se kur për herë të fundit ka pasur takim me Bekteshin. Takimi i fundit me ministrin ka qenë në lidhje me drejtorinë e të ardhurave publike, jo më larg se para 3 javësh, kur kishim një debat në lidhje me kontributin e bizneseve dhe tatim paguesve të mëdhej në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo është një çështje e re që sot jemi mbledhur këtu për zonën e Vizbegut dhe besoj që për një kohë të shkurt me siguri do të organizohemi dhe do të kemi takimin e radhës me organet kompetente që tangojnë këtë çështje. Ndryshe nga Hoxha, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi me shkrim për televizionin 21 tha se takohen në çdo 2-3 ditë. Nuk ka asnjë hatërmbetje me Nebi Hoxhën, përkundrazi, në kontinuitet kemi takime dhe komunikim edhe me kryetarin e Odës, por edhe me antar të Odës. E nga kabineti i ministrit thanë se për shkak të agjendës së ngjeshur, Bekteshi nuk ka mundur të jetë i pranishëm në ngjarjen sipërmarrësi vitit 2019, por para asaj ministri mungoi edhe në ngjarjen Top 100. Burimet e afërta për televizionin 21 thonë se Bekteshi i kishte ngelur hatri pasi në këtë të fundit nuk ishte qenë i parapartë të mbajë fjalim.